Vaksina papiloma virusit ose HPV po zvoglon rastet me kancër të qafës o mitrës me gati 90%. Konfirmimi ka ardhur nga një studimi publikuar së fundmi, qëndra kërkimore për kancëri në Britani e përshkore këtë zbulim si historik dhe në nënvizon se kjo konfirmon që vaksina po shpëton jetë. Suaj se të gjithë kancërët e qafës o mitrës shkaktohen nga viruset dhe ka shpresat të mdha që vaksinimi suaj se mund të eliminoj këtë sëmundje. Pavarësisht marrjes së vaksinës, studuesit këshilluan që të bëhen testet e nevojshme. Kanceri i qafës së mitrës është i katërt i më i zakonshëm mes grave në të gjithë botën. Kjo sëmundje u merr jetë mbi 300.000 grave çdo vit. Thuaj 9 në 10 viktima regjistrohen në shtete të varfra dhe në zhvillim, në të cilat mungon qasja në testet e nevojshme për të zbuluar kancerin e qafës së mitrës. Bi një 1100 shtetet të botës ka njësur të përdorin vaksinën HPV si pjesë e planeve të organizatës botërore të shëndetsis për ta eliminuar këtë sëmundje. Ajo zakonishtu u jepet vajzave të moshës 11 ose 13 vjeç, në varësi se ku jetojnë. Në vartësi se ku jetojnë. Në vartësi se ku jetojnë. Në vartësi se ku jetojnë. Në rritje të rasteve me kancer të qafës ku jetojnë. Në vartësi se disponueshme Në vendin se si pas institutit të se ku